Zoran Zaev mbetet në funksionin e kryetarit të LSDM-s pasi që në kongresin e djeshëm të partisë fitoi besimin e 413 delegatëve nga gjithsej 593 të cilët votuan. Për krahje nga kongresi morën edhe zëvendës kryetari Radmila Shekerinska si dhe bordi qendror dhe bordi mikqyrës. Paraprakisht kongresi i LSDM-s një zësh miratoi raportin për zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare të vitit 2014. Trupi më i lartë i LSDM-s një zësh konfirmoi vendimet e bordit ekzekutiv dhe qendror për mospranimin e procesit zgjedhor dhe mospranim të mandateve për deputet. Kongresi LSDM-s mbetim i vlerësim për zgjedhjet të parregullta dhe vjedhjeve sistematike të zgjedhjeve, kumtoi LSDM-ja pas kongresit.